Në një grusht librash kam kënaqësinë të sjell një ndër shkrimtarët e mi më të dashur. Ai është historian, është gjuhëtar, është publicist, një njeri I palodhur I kulturës shqiptare. Ardian Vehbiu, mirë se vjen në këtë rubrik librash. Mirë se u ritakuam. Faleminderit ku na ke marrë për dore Zotin Shyti. Është një personazh karizmatik, alter ego jote. Që prej 7 vitesh në fillim e solle me ndërhyrjet e Zotit Shyti, pastaj me kusuret dhe kësaj herë vjen me qortimet e Zotit Shyti. Është një rrëfim krejt original, në kufi të absurdit, që tashmë ti e ke shndrruar në një sag. Faleminderit. Kam dashur që alter ego ndoshta ma kanë thënë dhe të tjerë, e mendoj edhe unë ndonjëherë. Nuk e di, është alter ego apo jo. Por është miku im, këtë mund ta them me siguri. Është miku me të cilin do kisha dëshirë të kaloja kohë në një kafe dhe ta dëgjoja. Në një farë mënyre e kam prodhuar si personazh sepse kam pasur qejf ta dëgjoj që të flas, pavarësisht se ka dalë prej meje. Përndryshe është vjen për së tretë herë, si të thuash, I ndryshuar, këtë herë ndoshta edhe pak më refleksiv. Dhe ndoshta dhe I vetë dishëm që kjo do jetë edhe libri I fundit në një kuptim. The refleksiv, ai është kritik arti, eseist, estet, kulturolog, por jo artist. Mund themi se Zoti Shyti është provokimi vet. Po, mundet, nuk është artist. Ndoshta dhe kjo e bën pak të vuaj, sepse në historinë e tij është një roman që ka botuar dikur, që ja përmendin ndonjëherë për ta ngacmuar, romani Jakimi. Por përndryshe nuk shkruan letërsi, është prezent në sferën kritike, shkruan në gazeta ndoshta, del në televizion, por para së gjithash përpunon një ligjërim kritik në kafe, e cila është institucion edhe ajo me të drejtat e veta, qoftë edhe në kulturë. Dhe këtë e bën nëpërmjet humorit, nëpërmjet autoironisë, edhe këto janë dy institucione që Zoti Shyti I respekton shumë. Gati-gati në mënyrë të pavetdijshme. Po, ka shumë humor, natyrisht ka. Nuk e di, jam përpjekur unë që t'i jap humor, edhe lexuesit e kanë vlerësuar për këtë gjë, aq sa e kanë shndruar në personazh, në kuptimin që një person që ka dalë tashmë nga faqet e librit dhe që jeton në një farë mënyrë edhe në mendjen e lexuesve, aq sa ndonjëherë dëgjoj dhe të më thonë që si do thosh të Zoti Shyti në këtë rast, që është komplimenti më I madh që mund t'i bësh një autori, t'ja nxjerrësh personazhin nga teksti dhe t'ja trajtosh si një figurë të pavarur. Po. Domethënë, me thonë duket ka pasur nevojë për një Shyti sot, sidomos në vetdijen qytetare në Tiranë, po me siguri edhe gjetiu, një njerëz që të flasin në mënyrë kritike, të shpenguar për ngjarjet, për skenën kulturore kryesisht, por jo vetëm, edhe për gjëra historike, letrare, sociale. A dhe të lutem më shpjegon, nga e ka zanafillën ky Zoti Shyti, I cili ka lindur 7 apo 8 vjet më parë? Edhe pse ke dashur të ndërtosh një figurë gjithologe? Po, fletë për gjithçka Shyti. Kur je, unë kam qenë gjithmonë I pranishëm në rrjetet sociale. Por kuptohet, me kalimin e viteve krijon njeriu edhe një profil kështu që I ri edhe ngush ndonjëherë që nuk e le të dal nga vetja se mund të bëj figurë të keqe. Për shembull, shpesh më ka ndodhur që të më vi për të thënë diçka dhe të them që po, s'është në natyrën time kjo. Domethënë do thon njerëzit po ti e thua këtë kështu. Po shkëngon gjuhën. Në këtë rast atëherë është opsioni për t'ia dhënë, për t'ia vënë këtë fjalë në gojë dikujt tjetër, një krijesë, një personazh fiktiv, që do ishte Zoti Shyti. Do të thonë Zoti Shyti thot jo vetëm gjëra që unë nuk I them sepse nuk I shoh të hijshme për profilin që kam, për emrin që kam, ashtu siç e kam, por edhe thot gjëra që unë nuk I them sepse nuk janë tamam të mia. Mua më vjen për të thënë, por nga që nuk I them, ndoshta nuk I ndjej tamam të mia. Po Shyti t'ia jap me kënaqësi. Dhe aq më tepër që në momentin që ky u krijua si personazh dhe filloi të konsolidoi dora dorës, se këto është me copa të vogla, të cilat nuk është se kanë dhe shumë lidhje me njëra tjetrën. Kuptimi që mund t'i krijosh, mund t'i vendosësh në rrjetet sociale, t'i lexosh njerëzit, të marrësh reagime të tjera. Po në këtë kuptim, dora dorës e krijon këtë personazh dhe ky pastaj flet vetë. Dhe kur flet kuptojmë që nuk është edhe aq naiv. Për shembull, ja se çfarë
thot Zoti Shyti tek mbështet zgjerimin e konceptit të doktoraturës. Zoti Shyti flet me ndueshëm. Unë për shembull nuk do të refuzoja një honoris causa për kontribut të posaçëm në shndërrimin e kafeneve në forume debatesh publike. Jo se më hyn në punë për gjë, por sa për t'u treguar atyre, dhe ai bëri me gisht në drejtim të asaj llogorie imagjinare ku ishin groposur armiqtë e tij. Se kulturën nuk e çojnë përpara sistemet e kalcifikuara dhe vetëshërbyese, por mangësitë e këtyre sistemeve, çarjet, dështimet, thyerit e strukturave që lën ajrin e freskët të qarkullojë. Dhe këtu kuptohet që pas Shytit është fjala e Ardian Vehbiut. Po, dakord, jam dakord, fjala ime. Zoti Shyti nuk është naiv, natyrisht, por problemi që ka Shyti është që ai arrin të artikulojë mirë atë që ka ndër mend, por vuan dyshimin për të mos thënë faktin që mund edhe mos ja dëgjojnë ato që thot. Domethënë problemi i Shytit që e mundon është irrelevanca, domethënë që mund të bëhet krejt papritur i parënsishëm për jetën publike. Jeta publike të shkojë diku tjetër dhe ky diku tjetër dhe krejt papritur të shkëputen lidhjet me të tjerët. Dhe kjo gjë e mundon që do që ta dëgjojnë. Prandaj dhe ka krijuar ambientin ideal në kafe, ku ata që i rrinë me të në tavolinë, në një farë mënyre, ky i ka gozhduar. Personazhe si Fatja për shembull. Po, jo vetëm, të gjithë edhe ata që hyjnë e dalin, por dhe ata që janë në tavolinë me të, që ndonjëherë edhe ndërhyjnë dhe ngacmojnë edhe i thonë në një batut, në një gjë kështu. Këta janë të nevojshëm edhe për ta krijuar si prezencë publike, sepse e dëgjojnë. Janë njerëz që e dëgjojnë. Se për... E dëgjojnë sepse Shyti godet hipokrizinë, godet ignorancën, godet shoqërinë, fenomenet më të shëmtuara të saj. Po, dhe i godet, shpresoj unë, duke i treguar se si janë vërtet. Dhe më thënë, duke treguar atë zgavrën që ka mbrapa fasadës. Atë boshllëkun, ose faktin që prapa gjestit, sepse sot kultura shpesh reduktohet në gjeste. Edhe një event që bëhet kulturor, mund të mos jetë më tepër se sa një gjest. Mund të mos ketë asnjë jehon tjetër përveç faktit që u bë ose që e bëm. Ë? Mos shkojë njëri, mos flitet për të, ose një libër kur del, të flitet për librin, por mos e lexoj njëri. Kjo e folura për librin të zëvendësoj leximin. Jo ta ndihmoj leximin, po ta zëvendësoj. Domethënë njerëzit ta dëgjojnë dhe thonë, "Okej, tani s'kemi më gjë tjetër, kështu, kalo tek libri tjetër." Ka një tendencë për të ndryruar gjërat me shpejtësi, në një kohë që sidomos për librin kjo e shkatron, sepse libri ka nevojë të fermentohet pak, të rri, të si puna e bukës duhet të vi. Një libër ndoshta pas 2-3 vjetësh është edhe më relevant se sa në momentin kur del. Dhe kjo gjë e mundon Shytin, por mundon edhe mua natyrisht, fakti që libri mbetet mbi ujë për një kohë të shkurtër dhe pastaj vjen libri tjetër. Dhe ja çfarë thotë Shyti për librin, konstatimi dhe shqetësimi për librin sot. Sot nuk po lexon më kush, sot ka më shumë autor se lexues. Njerëzit po e kalojnë kohën duke kullotur në Facebook. Duke kullotur në Facebook, ku flitet për librat? Dhe kjo është ironia. Sepse ka njerëz që preferojnë të flasin për librin në vend që ta lexojnë. Ati, kur të pyeta për zanafillën e Zotit Shyti, e bëra këtë sepse ti ke pasur disa personazh pararendës. Thuaj që është një kryqëzim midis Sokratit dhe Nastradinis, midis Zhvejkut edhe ndonjë personazhi tjetër, për shembull mua më kujton Don Camilon e Guareskit. Mund t'ja shtojmë edhe këtë. Ja, ka personazhe të tilla që e tërheqin shkrimtarin. Po, mundur zylon gjithashtu. Po, e tërheqin shkrimtarin, sepse këta personazhe kanë aftësinë që ta shprehin forcën e fjalës më mirë se sa të tjerët. Do të thonë duke u realizuar nëpërmjet monologut të tyre, duke qenë kështu pa duke pasur gjuhën të zgjidhur, madje më të zgjidhur se mund të tolerohet normalisht, këta njerëz imponohen nëpërmjet gjërave që thonë. Dhe ka të tillë në jetë, edhe në jetën time ka pasur të tillë që unë i kam admiruar për këtë gjë, që flasin, jo që flasin bukur, por që duke folur krijon një prezencë të rëndë në ambient. Dhe që njerëz që ke qejf, ti kesh afër, ti kesh në shoqëri, ti kesh në tavolinë. Dhe pastaj vim tek personazhet klasike të kulturës dhe të letërsisë botërore, që nga Sokrati, natyrisht, që i përket filozofisë, tek Nastradini, që është personazh gjysmë folklorik, gjysmë sufist, fetar, kështu.
Por të gjithë këta kanë karakteristikën që imponojnë nëpërmjet fjalës dhe kanë diçka nga oraliteti. Domethënë nga ajo kulturë që ekziston dhe riprodhohet nëpërmjet fjalës së folur, jo të shkruar. Dhe mua kjo më pëlqen, më ka dërgjuar gjithmonë, sepse më duket se është më e përshtatshme për ta bërë një personazh popullor sesa thjesht teksti I shkruar. Për shembull, Zhveku. Zhveku është në gojën dhe në mendjen e shumëve si njëri që rrëfen dhe që ka të forta. Kjo është preja, ka shumë të forta. Dhe njerëzit I bëjnë të tyre ato gjëra dhe ja tregojnë njëri tjetrit dhe Zhveku është një farsoj I pranishëm në muhabete për te librit të Zhvekut. Tashi ëndra ime ishte që këtë funksion ta arrinte edhe Zoti Shyti. Tashi brenda proporcioneve kuptohet. Po deri diku edhe është arritur sepse njerëzit më thonë, "Hë, ç'thot Zoti Shyti?" Çfarë ka thënë për këtë gjë? Si çfarë tha për shfaqjen brenda? Po ja, për shembull Zoti Shyti flet edhe për çështje të mëdha që kanë të bëjnë me kulturën shqiptare. Dhe një prej ndërhyrjeve është ajo me Lilianën. Unë e bëja një grusht të vogël shteti dhe e merja në dorë Akademinë e Shkencave me gjithë kryetarin Kukull. Me një baxhanak të vetëm, mbase e shumta mund ta bëni me fjalë dhe të kapnim gjukundi në ndonjë rrëz, ndonjë doktor të shkencave që kish bërë plagjaturë. Ka një vedisim në këtë volum të tretë Zoti Shyti. Është më I ndërgjeshëm, është më qytetar, më sepse duke I trajtuar temat kështu pa dogan, domethënë sa nga një sferë në një tjetër, herët avon I del përpara Zoti Shyti vet. Si një dukuri që këtij I takon tani të shprehë një opinion dhe për këtë. Dhe kjo e bën të vetëdijshëm. Ndodhet si para një pasqyre, si më thënë, dhe fillon të flasë për Shytin si produkt ose epifenomen që e quajnë ndonjëherë të kulturës së sotme. Domethënë si një diçka që ka nevojë edhe ajo për koment, për shpjegim, për të artikuluar në një plan të dytë. Kjo e bën Shytin të vetëdijshëm dhe njëkohësisht e trishton pak. Dhe unë do të lexoj monologun e fundit të Shytit, I cili është edhe pak I trisht. Nuk ka rëndësi se kush jam unë, çfarë nuk e di njëri gjithsesi, por çfarë presin të tjerët që të jem unë. Dhe unë tani para se të flas pyes veten, çfarë do të thoshte Zoti Shyti në këtë situatë? Me një fjalë, jam bërë personazhi kryesor I jetës sime, I cili tani pret prej meje të shërbej edhe si regjisor, edhe si sufler. Ai Zoti Shyti juaj më ka kapur peng dhe pret prej meje që të sillem si kopja e vetë e keqe, si karikatura e vetë, sepse ky Zoti Shyti, ai juaj por tani edhe imi, është katandisur në një stereotip, në një tuhaf që merret me fenomenologjinë e kafes, me një gjilpër të ndryshkur që nuk resh së shkuari tullumbace fëmijësh. Ndërsa unë laj e shplaj një rol, atë kam Zotin Shyti, të cilin që ta luaj siç duhet të dal nga vetja. Por mua ma ka sjell në majtë të hundës ky Zoti Shyti. Tha Zoti Shyti, nuk e honeps dot, por as e heq dot qafe. Ja, tha Zoti Shyti, ky është problemi autoruar. Kjo është tortura dhe sfilitja ime. Edhe të dua unë, nuk më lini ju që të dal nga roli. Besoj se me këtë volum të tretë, Zoti Shyti e ka kryer funksionin e tij të tranzicionit, pak a shumë ashtu si që kreu Max Gjerazi, rolin e tij të njeriut të para viteve 90 të diktaturës së proletariatit. Çfarë do të vi më pas, cili do të jetë njeriu I Ardianëve biut, alter ego I tyre? Sigur ta dia, nuk e di. Diçka do ndodhi, me siguri, shpresoj, por... Natyrisht nuk pres që të vazhdoj Shyti, sepse nuk dua që të përsëris veten. Nuk ka pse. Me këtë trilogji u përmbyll, tash I lexuesi e ka, ka dikur prej meje, bën jetën e vetë, shpresoj që të vazhdoj të qarkulloj sa më gjatë, tash nuk e di se çfarë mund të vi, nuk e them dot, nuk kam asnjë projekt të ngjashëm në përduar, Ama ka një projekt që mban gjallë kulturën shqiptare. Kur flitet për Ardian Vehbiu, nuk mund të mos përmendet peizazhet e fjalës. Është le të thuash platforma e kriticizmit të munguar shqiptar dhe të falenderoj edhe në emër të atyre qindra lexuesve që ti ke arritur ti mbash pranë teje me këtë blog, me këtë revistë letrare dhe kulturore. Nisi si blog, tani vazhdon si revistë. Ka shumë bashkëpunëtor që përpiqem të shtoj, sa më shumë aq më mirë. Qëllimi jonë ka qenë gjithmonë të mbajmë gjallë, të kultivojmë mendimin kritik, jo në kuptimin një mendimin që të kritikoj këtë apo atë gjë, por që t'i marrë gjërat në pyetje, në kuptimin filozofik, në kuptimin letrar, në kuptimin historik,
për t'i kuptuar ato që ndodhin për te fasadës dhe për te imponimeve që na vinë nga pushtetet e ndryshme. Për fat të mirë kemi mbetur, u bën 16 vjet që e vazhdojmë revistën, janë me mira kontribute që janë të arkivuara, mund t'i shfrytëzoj kush të doj dhe në fakt i shfrytëzojnë vazhdimisht. Shpresoj që ta vazhdojmë ta mbajmë edhe për të paktën edhe kaq vjet të tjera, sepse është bërë edhe jeta jonë tash një farsoj. Është strumbullari rreth të cilit vërtitet të gjithë përpjekja dhe veprimtaria intelektuale. Përfshi edhe Zotin Shyti, megjithëse Shyti nuk ka lidhje me peizazhet, por disa nga temat që trajtojmë tek peizazhet e gjejnë rrugën edhe në gojën e Shytit. Kështu që ka një lloj osmoze midis këtyre veprimtarive të ndryshme që më shërben edhe mua si autor. Por para së gjithash dua që t'i shërbej publikut, sepse ajo është edhe ëndra e fundit e çdo autori. Adi, unë falenderoj, pra le të jetë ky libër edhe një ftesë për lexim, Qortimet e Zotit Shyti nga Ardian Vehbiu. Të falenderoj shumë, ishte kënaqësi e madhe. Faleminderit.